ky është akti nga i cili ndan qartësisht njërin kamp nga kampi tjetër. Dhe sigurisht opozita është ajo e cila do duhet që edhe nëpërmjet ligjit zgjedhor të kërkojë së pari garanci për zgjedhjet. Ne dimë se si bëhen zgjedhjet këtu. Ky pushtet as nuk e fshi fare që në zgjedhje përdor patronazhist, përdor administrat, përdor buxhet, përdor krim, përdor gjithçka. E do të ishte e udhës për një opozit e cila beson të fitorja, beson të përmbysje dhe janë kushtet për ta bërë këtë. Përsa kohë që shumica e shqiptarve janë kundër se qeverisje, atëherë është lënda, është hapsira, është mundësia për të bërë përmbysje. Këta është qëfar do të një opozit e sinqert, e para kushtet, kushtet për një proces të rregullt. Barazi, barazi të palëve dhe së dyti, një sistem zgjedhor i cili nuk i jep avantazhin tavolinë pushtetit. E çfarë kërkojmë ne atëherë kur paraqitëm në Komisionin e Reformës Zgjedhore? Që Shqipëria të bëhej një zonë në mënyrë që Rama të mos kishte mundësi të merrte më së paku 12 mandate në tavolinë për shkak të sistemit. Hiqja këtë mundësi. Ndërkohë, e mori një avantazh, po të ta them, e mori një avantazh. Pala tjetër thotë që fiton PD-ja zyrtar vetëm nga sistemi 40 mandate. Më falë edhe njërë, kush fiton 20 mandate? Pala tjetër, thot, Partia Demokratike nga ky sistem fiton me njërë vetëm nga sistemi 20 mandate. Partia Demokratike fiton 20 mandate? 20 mandate nga sistemi. Jo, jo, e vetë mja gjë, po a them. Ta serëm pak dhe këtë pikë. E vetë mja, sistemi është ndarë, Shqipëria është ndarë në dy zona. Kemi sistem proporcional, dhe diskutimi është atë mandatin e fundit në secilin për këtyre zonave, qarqeve, kush e merë? Pra, të 12-tin, të fundit në Tiranë, të fundit në Fier, të fundit në Shkodër, të fundit në Kuks, të fundit në Durrës e Merav. Dhe, duke qenë se janë 12 zona, janë 12 mandate. Diskutimi është se cila nga partit elektorale, ato gjigarojnë, ka mundësi më tepër ta marrë, ta përfitoj, në mënyrë parazitare.